Këngëtarja Loredana. Njëhet për jetën e saj luksoze. Aktualisht, këngëtare jeton në Zvicër bashkë me vajzën e saj, Han. E cila jo rrallë herë publikon fotot bukra dhe manice me vajzën e saj, Hana. Këngëtare shfaq një punimtri në shtëpinë e saj. Është piktura e Hanës. Ajo vendosi që Hanën ta pikturoj një nga muret e shtëpisë e saj. Kjo është një nga investimet më të mëdha me vlera shumë artistike nga Loredana Zevi për të bijën e saj.